Kategorinë për skuterin më të mirë elektrik të 2020-s ne realisht nuk e menduam fillimisht ta shtonim, mirë po duke parë që këtë vit është vërtet shumë trend dhe është përhapur jashtëzakonisht shumë edhe këtu në Tiranë, menduam që duhet ta përfshim patjetër si kategori. Por edhe këtu kemi dy versione për t'ju prezantuar: skuterin më të mirë elektrik dhe skuterin më të mirë elektrik on budget. Do të nisim me një brand që unë nuk besoj se ju e keni dëgjuar shpesh, quhet Dualtron Thunder dhe është një skuter elektrik i cili kushton $3,700. Çfarë ofron ky skuter me këtë çmim? Në fakt, ky skuter ofron një motor shumë të fuqishëm prej 5400 W, aftësinë për të udhëtuar në një karikim të vetëm me një distancë prej 120 km dhe një shpejtësim maksimale prej 80 km/h. Për sa i përket pjesës së baterisë dhe të karikimit të këtij skuteri elektrik, më duhet ju them që në rast se bateria shkon pothuajse në nivel 0, do t'ju duhet një ditë e tërë për ta rikarikuar, sepse i duan rreth 20 orë karikim për të çuar baterinë 100%. Nuk ka një ekran shumë të madh për të parë informacione lidhur me skuterin elektrik, por ka një ekran shumë të vogël i cili nga kompania quhet iLCD display dhe ka informacione të thjeshta si shpejtësia apo niveli i baterisë. Një modalitet shumë interesant është Moody Lightning, i cili aktivizon disa drita në pjesën e poshtme të motorit, që në rast se ju udhtoni natën, skuteri juaj jet i dukshëm nga automjetet e tjera. Dhe ndërkohë, si skuteri elektrik më i mirë on budget, ne kemi vendosur që të listojmë Xiaomi M365 Pro. Në fakt, ky është versioni i dytë i këtij modeli dhe supozohet që është pak më i fuqishëm si motor, ka më shumë shpejtësi dhe opsione të reja. Në fakt, krahasuar me modelin $3,600, Xiaomi arrin që në një karikim të vetëm të bëj vetëm 40 km distancë dhe ka një shpejtësi maksimale prej 25 km. Gjëja që merr më shumë pikë ky model është fakti që është jashtëzakonisht shumë kompakt. Peson vetëm 14 kg dhe mund të paloset fare thjesht për ta marrë kudo me vete. M350 Pro ka një ekran në qendër të timonit që jep informacione lidhur me shpejtësinë që jeni duke udhëtuar, me baterinë dhe informacione të tjera. Por gjithsesi, Xiaomi ofron edhe një aplikacion që ju mund ta lidhni me këtë skuter elektrik për të marrë informacione të mëtejshme apo për të bërë personalizimet që ju dëshironi. Pjesa më e mirë e këtij produkti është çmimi, sepse kushton rreth $500 dhe besoj se është një çmim më së i përballueshëm.